Një tetor i zyrt arizoi për fundimin e sezonit turistik për qytetarët e Kosovës. Kjo ka reflektuar me një herë në rikthimin e regjimit të kontroleve në kufi. Rikthimi i procedurës për kontrolin në kufi ka nxitur reagimin e shumë qytetarve nga Kosova e Shqipëria, të cilve u është dashur të presin disa minuta për të kaluar kufirin. Nuk më prish punë koha, më prish punë që më po ikin vendin tim, pse duhet rrit ta bëj këtë kontroll? Jam nisur për qef, do iki për qef. Nga Tirana për në Prishtinë. Jo, në rregull janë. Kontrollon të gjitha. Me pasaporta, me leje, me këto krejt. Në rregull është. Ne jemi një vllazni. S'ka nevojë për kontroll. Kjo pritje nuk na duket normale me prit. Më ardh 2000 kilometra e kur të vim këtu në shtetorin me prit. Presim ka 15 minuta, 20. Gjysore, një orë. Varet. Një e thonë se talent lirë 3 muaj, një e 6, një e 9, tani ku janë ato 3 muaj, 6 muaj, 9 muaj. Nuk për shofim dhëtë nëse janë ato 3. Gjithë muaj ku vim, jë një herë dokumenta, një herë pa dokumenta. Policia kufitare ka konfirmuar se kontrolet në kufi janë rikthyer për një periudhë një mujore, më pas do të operohet me procedurë të përshpejtuar për gjatë festave dhe fundjavave. Në muajin shkurt sërish do të rinisë zbatimi i protokollit për kalimin e kufirit pa kontrole për të gjitha automjetet me targa të Shqipërisë e Kosovës. Protokolli i shtrirë për periudhën 9 mujore të vitit nisi të zbatohet nga 1 qershori i këtij viti, fillimisht në pikën kufitare të Vërmicës e më pas edhe në pikat e tjera kufitare Shqipëri-Kosovë.